Sa herë që mendojmë të bëjmë një dhuratë të bukur dhe të këndshme, ndoshta do të na duhej një këshillë e jotja si për herë tonë, sepse do të mundim të dhuronim njerëzve kompozime tepër të veçanta edhe tepër të bukura. Sot ju keni vendosur të na tregoni një të tillë. Po. Sot do ju tregoj dhe do ju shpjegoj pak a shumë një diçka, një dhuratë krejt të veçantë nga çdo dhuratë tjetër. Më mirë ta shihni live. Do me thënë, saimi dhe regullimi fletë më shumë se shto them unë dhe i diçka. Le të fillojmë atëre. Atëre, në basi kemi kryuar vazon, do zjedhim një trunk të kenqëm të bukur, kemi vindosur sfingjerin, që është posaçërisht për kryimin e kompozimit, sepse do kryojmë një kompozim me lule në kreun e sipër, kurse këtu në vazoa e keramikës këtu do mbjellim kaktus, në të cilën do kemi në një kompozim dy alternativa, një me lule të prerë të freskët dhe një që do jenë të mbjella kaktusët, në të cilët do jenë shumë rezistues. Do ta shihni më mbas se si do dalin. Atëherë fillojmë. Kësaj do t'i japim një saim të rumbullatit, që të krijojmë edhe të japim atë idenë e një peme në miniaturë. Preferohen shumë kompozitë. Preferohen shumë sepse janë shumë rezistues dhe mbas një far kohë lulet e thara që do na mbeten sipër, ato mbas një periudhe për shembull do t'i joshim për shembull një 10 ditë, 15 ditë, pastaj do t'i lëmë, t'i thajmë dhe mbas tharjes pastaj t'i bëjmë me llak floku, në të cilën llaku i flokut shërben për ngrirjen e gjetheve të luleve, në të cilin që mos dëmtohen pastaj me kalimin e kohës. Kurse pjesën e poshtme që do ta mbjellim me lule do jetë kompozim i cili është shumë rezistus. Ky jeshili ku që po i vendosim neve quhet mare, e cila shërben për krijimin e bazës të kompozimit dhe është edhe shumë rezistus, i cili edhe thahet dhe nuk e humbet atë bukurinë e vet që ka. Po të ngjyrat janë të ndryshme ngjyrat apo kombinimet është kombinime shvarësi? Në varësi të gustave të klientit, për shembull, ka të bëj me dërgesën ku do ta dërgoj një klient, për shembull, ose që ta zgjedh për veten e tij. Në qoftë se ka dërgesa, për shembull, bëhet në një zonjë, ne do përdorim lulet që ti përshtaten, për shembull, për zonjë. Në qovë se janë për zotëri, për shumë do përdoren lule që përstaten për zotëri. Por në përgjithësi këto, nga që çdo lule ka bukurin e vetë, nuk është edhe shumë problemi madhë për zgjedhjen paka shumë të lules. Rëndësi ka për shumë në ambientet ku do t'i vendosin, të përstaten me ngjyrat. Në qovë se ka klient për shumë që zgjedhin për veten e tyre, për në ambientet e tyre familjarë ose të në ambientet e punës ku punojnë. Do këshilloj edhe një diçka tjetër, në qoftë se disa klient kanë dëshirë të marrin një lloj të tillë kompozimi dhe kanë dëshirë më mbas që ta thajnë,
gjithmonë duhet të kërkojnë lule që thahen, sepse jo të gjitha lulet thahen. Për shembull, orientali, liliumi nuk thahet. Tulipani nuk thahet. Ka shumë lule të tjera që thahen, me të cilën mund të krijojnë një kompozim të tillë, të ngjashëm. Se nuk është e thën se duhet të bëhet një kompozim i tillë. Un kam bërë edhe shumë kompozime të tjera që do t'i shihni më mbas. Se ka shumë llojshmëri, mënyre për të krijuar një kompozim sa më të këndshëm edhe më ideal për kërkesat e çdo klienti. Ne tashmë kemi kaluar në një etapë tjetër, kombinimi me gjurmën e verë duket se është perfekt. Gjithmonë në për kompozime të këtij lloji, ngjyrat e ndezura japin shumë kontrast të bukur. Domethënë, jeshiliku që kemi vendosur baza kryesore për kompozimin me të verdhën ka një kontrast shumë të bukur, e cila do shoqërohet me gipsofil. Në të cilën edhe gipsofili thahet, edhe jeton ka një jetë gjatësi shumë të gjatë, në qoftë se do ta krijojmë edhe ta bëjmë me lak floku, siç e thashë pak më parë. Këtë kompozim që ne po realizojmë sot, për çfarë rastesh mund ta dhurojmë? Kjo është një kompozim, një dhuratë për datëlindje. Mendoni se njerëzit kanë filluar t'i duan lulet dhe t'i shohin me aq dashuri sa që shef dhe ti? Qesh ai njeri që nuk do lulen? Qesh ai njeri që nuk ka dëshirë të ketë në ambientet e ti familjare diçka të bukur? Rëndësi ka mundësit që kanë. Mundësit janë pak të vështira, sidomos për kohën që ka e ku tani. Për krijimin e këtyre kompozimeve, rëndësi ka të ketë pak dëshirë në vetë vetën e ti dhe pak gusto, krijohet një diçka shumë e bukur. Ne prap jemi pro të mirës gjithmonë. Unë gjithmonë edhe në emisionet e kaluara e kam thënë, kush të ke dëshirë për këshillën e time, të kalojmë në dyqanin, të jap këshillat e duara, se si mund të veproj dhe çfarë mund të bëj për krijimin e një diçkaje të bukur siç po bëjmë edhe neve sot. Ti po kombinon tani kaktusin me gjithë kompozimin tjetër, me sa po shohim. Kaktusi shkon shumë në keramika. Dhe është një bimë shumë rezistuese, në të cilën shumë njerëz e kanë dëshirë ta vendosin për ambientet të tyre, sepse është një bimë që nuk do shumë yzmet. I edhe shpak ujë njerë në 20 ditë, njerë në muaj, edhe asgjë tjetër. Më thënë, është një diçka që edhe e bukur dhe kollajshme për mirëmbajtjen e saj. Duhet kemi kujdes në mos ta ngarkojmë shumë një kompozim? Gjithmonë në kompozimi duhet të vendosim poshtë bimë në të cilat duam pothuajse ujin njësoj të gjitha. Jo një bimë që të ketë kërkesë më shumë për ujë dhe një bimë që të ketë më pak kërkesë, sepse do bimë në kontrast edhe do dëmtojmë o njerën o tjetërën. Mm-hmm. Në me thënë, gjithmonë duhet të kemi parasysh mbjelljen e bimës tjetë pothuajse në kërkesë njësoj me bimën tjetër që ka prapë kompozimi. Pasi e kemi vendosur, e kemi ngjeshur në mirë, sepse duhet edhe ngjeshja tjetë në mënyrë të tillë që të jam pasaj ide të tua që kombinohen më mirë. Këto gjithmonë, unë prandaj e thash edhe pak më përpara, gjithmonë duhet të vëm në përdorim idet, gustot edhe ato dëshirat, për shembull, që për të nxjerrë një diçka sa më të bukur dhe më të këndshme. Nuk është e thënë se gjithmonë është diçka e prerë për të bërë gjithmonë një. Gjithmonë duhet të përdorësh atë fantazinë tënde që ke brenda. Mbasi kemi përfunduar mbjelljen e bimëve, fillojmë edhe vendosim myshkun, i cili myshku shërben edhe për paraqitje të bukur të kompozimit, por edhe për mbajtjen e igrasis të bimës që ne kemi mbjellur. Dhe procesin tjetër që kryen, se myshku kryen shumë procese,
në momentin e vaditjes nuk lejon daljen e dhëut për jashtë dhe mbajtjen e gramës për shembull gjithsesi dheu ka një farë grame. Nëse ne vendosim në ambientet tona të brendshme familjare, i shmangemi pothuajse 100% gjithë këtyre Nëse se nuk do të kishte të njëjtën vlerë nëse gjithë këto elementë që ne përdorim, dikush prej tyre do të mungonte. Gjithmonë këto janë të lidhura me njëra tjetrën. Nuk mund të bëjmë një kompozim me kaktus nëse ne në kompozimin nuk kemi vendosur keramik ose gurë, siç do vendosim, sepse kaktusi e ka e pëlqen për shembull këtë ambient e egër, gurin, myshkun, keramika që hyn në këtë lloj stili. Me thënë, çdo gjë është e lidhur me njëra tjetër, nuk mund të bëjmë për shembull kompozimin në stil tjetër, në cilën do dali krejt ndryshe nga ajo që ne kërkojmë. Dhe gurët që vendosim për këtë lloj kompozimi janë të veçantë, sepse gjithmonë duhet ta imitojmë në miniaturë. Për shembull, ky gur duket sikur është një shkemb i madh që ndodhet por është në miniaturë. Me thënë, çdo gjë duhet të përfaqësoj për shembull atë që duhet të përfaqësoj, që të jetë 100% ajo që ne kërkojmë. Është e vështirë gjetja gjithë këtyre elementëve? Guri, çdo gjë që kombinohet aty. Asgjë nuk është e vështirë. Rëndësi ka të dish çfarë kërkon. Asnjë gjë nuk është e vështirë. Por ka të bëj edhe mund të gjesh ato që ti kërkon, por varet se edhe si i vendos. Varet edhe vendosja tyre ka një domethënie. Domethënë çdo gjë duhet ta imitojmë sikur është në natyrë. Domethënë mos arrim të bëjmë një diçka merr edhe vendos edhe kaq. Ta imitojmë sikur çdo gjë është në natyrë, çdo gjë ndodh për shembull në këtu kemi krijuar në miniaturë një pemë me lule, të cilat ka dhe poshtë pemës disa bim të tjera që shoqërojnë të. Ne arritëm tani shtimi i saj është vetëm ajo vaditja dhe hedhja e ujit të myshkut në të cilën kur laget krijon edhe merr atë komplet ngjyrën e tij origjinale, sepse është i tharë. Unë në fund kësaj bisede të falenderoj si për hera për intervistat e mrekullueshme dhe ju uroj punë të mirë. Faleminderit. Cause we about to blow. I'm talking about the place only we know. Swerve our own way, just ignore the dotted line. My face is like a page, so you can read my mind. We don't need to talk when our bodies wanna lie.